A ishte mosi i amerikanëve. Bëri vetëm një aksion në pjesën e parë dhe pastaj gjithkohon nuk kishte fare në gjatë lojës. Costa le kokrën e namit. Çaj trego Barsaleta, çaj trego. Po i tregoja që do mpysi Manushi, kush e ka bë golin, do i them prapë se di se do të zgjasë. Atëre shifto, ma trego çik sondazhin që ke përgatitur sot, se është interesant, se do t'ja prezantoj Efit. Është një ngacmim që bëhet për gocat dhe është pyetja që futbollistët doni t'i keni partner, do vëndën të dashur apo burr. Dhe sipas Kush diferenca midis partnerit dhe burrit? Do vëndën të dashur që mund të jetë një lidhje kalimtare serioze apo bashkëshort, burr që të kalosh jetën. Dhe sipas rezultateve që mi dërgoi dhe Bledmane, janë 1 minutë ju lutem. Aha, si janë? Çfarë donin gocat? Që 69% e duan të dashur dhe 31% për bashkëshort. Efi çfarë voton Efi? Tretë që nuk e dua asnjërin nga të dyja. Se se ke marrë opsione tretë asnjërin nga të dyja. Kush të do? Jo, këtë opsion e mendova. Mirë tha Redi, kush të do për burr sot? Fujon futbollist. Ska rreze. Jeni këtu pjesa e tretë juve? Një pyetje për Erjolën. Këto votueset, këto që morën pjesë ke sondazhi, a ishin gratë martume e goca beqare? Janë të gjitha. Se gjithë, Lore, se gjithë. Se shkrive Lore. Ashtë tifoz janë në Uelë, se do të arresa, në qofë se ndeshet luen të komtares, luen në orarin që ka shkollë, do mbyllën shkollat. Edhe në Argentinë. Në Uelë. Që me qishëm të tifozëria zjatë. Se tuan në Uelës, në Anglisët, gjithë shkollat në orarën e ndjeshës janë pezulluar, kanë pa ndjeshë. Jo, një 10 tifozë anglisë në Tiranë, që ishi zhdukur sot në Iranin. Imaginot që do bëjnë ata, ditë në kërkuja e këtë. Bëjnë në shkollat jo për nëzënsve, po janë mësusit më të qmëndur se fënjë. Po, pa tjetër, s'kishtë mësus për nëzënsit.